në 64 numri personave të prekur nga koronavirusi në Shqipëri. Kavaja hyn në hartën e qyteteve të infektuarve, mes personave që dolën pozitive dhe 3 shtetas italian. Nisin gjobat për shkelësit e urdhrit të ndalim qarkullimit, forcat e rendit gjobisin me nga 10.000 lek 165 këmbësor që u kapën duke lëvizur në rrugë jashtë orareve të lejuara. Mungesi higjiene në ashensor dhe hapësira publike të Tiranës, qytetarët ankohen se bashkia nuk ka marrë asnjë masë për t'i dezinfektuar ambientet nga koronavirusi. Përhapja e koronavirusit ka futur në krizë të rëndë sistemi shëndetësor italian. Mjeku i spitalit të Bergamos na ndihmonin, nuk kemi më njerëz dhe mjete për të sumurë. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. Numri i personave të infektuar me koronavirus në Shqipëri është rritur në 64 me 5 raste të reja në 24 orët e fundit. Harta e qyteteve ku janë infektuar është shtuar edhe me 2 raste të tjera të personave të prekur në Kavaj. Mes të infektuarve janë edhe 3 shtetas italian që jetojnë në Shqipëri dhe që kanë rezultuar pozitiv. Shko në 64 numri i personave të prekur nga koronavirusi në vendin tonë. Në 24 orët e fundit janë kryer 32 testime, nga të cilat 5 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. Në komunikimin e përditshëm, drejtuesja e Institutit të Shëndetit Publik Albana Fico bëri me dije se harta e përhapjes së virusit është zgjeruar, pasi 2 nga të prekurit janë nga Kavaja, ndërsa 3 të tjerët shtetas italian. Tiranë 45 qytetar, Durrës 5 qytetar, Lushnjë 2 qytetar, Elbasan 2 qytetar, Fier 6 qytetar, Rogozhin 2 qytetar dhe Kavaj 2 qytetar. Se i përket gjendjes shëndetësore të prekurve, Fico tha se 3 prej tyre janë në terapi intensive, por pa respiracion të drejtuar. Në spitalin infektiv, pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ndodhen 32 pacientë të shtruar, 3 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive, por asnjëri prej tyre nuk është në respiracion të drejtuar. Pjesa tjetër e të smurve gjenden në pavion në gjendje të stabilizuar deri në këto momente që flasim. Që prej konfirmimit të rastit të parë në vendin tonë janë kryer 697 testime, ndërsa deri më tani numërohen 2 jetë të humbura. Maskat artizanale janë zgjidhja që është gjetur në Shqipëri për të parandaluar koronavirusin. Çmimi ende mbetet i pranueshëm edhe pse porositë janë të shumta, por rreziku qëndron tek spekulimi i furnizuesve me lëndën e parë. Sot rrobaxhepsit po kthehen në prodhues të rëndësishëm të maskave. Në një kohë kur në farmacitë e vendit ka mungesë të theksuar apo tregtohen me çmim të lartë, ky rrobaxhepsi në Bathore tregton maska me çmim të arsyeshëm, vetëm 100 lek të rinj. Se maska bëhet me 100% pamuk, me që i thon gars, nap që i themi ne, e pres 20 cm dhe palos në 6 fish. Që pastaj e qep, i vedhe elasticet, e ngushtesim edhe del në këtë formë, si që ka mund. Të të rrinë gjeshë pas ftyrës, dhe një diametër diku të 15 cm. Pas në kemi bërë të vogël, që këtu popullsia nuk ka fuqi të marrë më shtret. Rrobaxhepsi shprehet se mesatarisht në ditë merr rreth 50 porosi, ndërsa disa prej atyre që porosisin janë staf mjekësor, e se vërehet një interes i lartë i qytetarëve. Ka dhe 100, ka një porosi për shembull kur vinë spitalet marrin nga 10 infermierë, nga 10, nga 20, nga 30. Napa dhe elastiku janë materialet e vetme që nevojiten, ndërsa çmimi i tyre mund të ndryshojë vetëm nëse grosistët rrisin çmimin e napës. Atëherë jemi të detyruar edhe ne. Në qoftë se ata do të ngrenë çmimin. Por jashtë kamerave ata shprehen se ditët e fundit ka filluar dhe rritja me 10 lek për metër e napës. Këto maska, ndryshe nga ato që blejmë në farmaci, janë disa përdorimshe, thonë prodhuesit. Ato mund të lahen, hekurosen, dezinfektohen dhe të përdoren sërish. Vende të ndryshme të botës janë në kërkim të sa më shumë pajisjeve si respirator në përpjekjen për të mbajtur gjallë qytetarët e tyre të prekur rënë nga koronavirusi i ri.
Pandemia e koronavirusit në përbot ka rritur kërkesën e vendeve për pajisje si respiratorët. Zyrtarët druhen se sasia e tyre mund të mos mjaftoj për të përballuar fluksin të sëmurëve. Çdo njësi respiratore kushton nga $18 deri $50.000 dhe mban në jetë me oksigjen personat me COVID-19 që nuk marrin frymë në mënyrë të pavarur për shkak të moshkërive të infektuara. Për prodhuesin kryesor të këtyre pajisjeve në botë, disa vende paraqesin veçanërisht mungesa, mes tyre Britania e Madhe, ku sëmundja deri tani ka infektuar mbi 2600 dhe u ka marrë jetën 70 vetave të tjerë. Vendi numëron rreth 5000 respiratorë në total. Mendoj se Anglia ka për të pasur probleme të mëdha, sepse nuk janë të pajisur me respiratorë dhe stacione të reanimacionit. Vendi ka investuar shumë pak dhe mendoj se kjo do u kushtoj, shpreh drejtuesi i kompanisë zvicerane Hamilton. Përballë krizës, disa vende europiane kanë vendosur të ndalojnë eksportin e respiratorëve, si Italia, ku numri të infektuarve ka arritur mbi 35.000. Statistike tregojnë se në vend vdesin 50% e pacientëve që shtrohen në qendrat e reanimacionit, ndërsa përqindja e fatalitetit zbret në 12 kur ata ndihmohen me respirator. Qeveria italiane ka dërguar stafin ushtarak në një nga firmat lokale për ta dyfishuar prodhimin e tyre. Gjermania po ashtu njoftoi javën e kaluar se ka porositur nga një firmë vendese rreth 10.000 respiratorë të rinj për të përballuar situatën. Sasi kjo sa i gjithë prodhimi vjetor i kompanisë dhe që i shtohet 25.000 respiratorëve në dispozicion. Edhe Shtetet e Bashkuara po përgatiten të rritin numrin e pajisjeve në gjendje, pasi është parashikuar që nëse COVID-19 përhapet shpejt, 960.000 pacientë do kenë nevojë për respirator, por kapaciteti aktual është për rreth 200.000. Presidenti amerikan Donald Trump tha të mërkurën se prodhuesi i automobilëve General Motors i ka ofruar hapjen e një uzine posaçërisht për pajisjet spitalore dhe për arsye patriotike dhe shoqërore mund ta bëj punën vullnetarisht, njësoj siç veproi me furnizimet e vendit në luftën e dytë botërore. Një nismë e tillë solidare po vihet në jetë edhe në Britani, ku kompania ajrore dhe automobilistike po punojnë që brenda muajit të ndërtojnë dhe prodhojnë prototipe respiratorësh. Italia ka pasur bilancin më të rënd të viktimave nga koronavirusi, ndërkohë ditën e sotme është njoftuar për një rritje të numrit të mjekëve të infektuar. Gazetarja Alba Kepi do të na përcjell tani më shumë detaje nga Roma. Alba, përshëndetje. Përshëndetje nga Roma. Ditën e sotme ka pasur raportime për mjekë dhe infermierë të tjerë të prekur nga koronavirusi. Çfarë bilanci japin autoritetet në këtë drejtim? Duhet thënë se numri mjekëve të pozitiv nga koronavirusi tani më po arrin 2700 persona, mjek, infermier, operator sanitar. Italia ka një emergjencë në këto momente, por kësaj përket personelit sanitar. Sot ka dalë një video mesazh i udhëtit të infermierëve, të cilët i bëjnë thirrje të gjithë autoriteteve të organizohen sa më parë për të përballuar këtë emergjencë. Pasi po punojnë me turne të zgjatura dhe nuk po përballojnë dot numrin e lartë të pacientëve që ndodhen të shtruar në strukturat spitalore. Është dje vetë guvernatori i rajonit të Lombardisë, që është rajoni më i prekur nga koronavirusi, ka bërë një thirrje, një konferencë shtypi enkas për këtë qëllim, duke vënë në dispozicion numër telefoni dhe të gjithçka që duhet, duke ftuar të gjithë operatorët shëndetësor, të cilët për 2 muaj janë në pension, për 2 vite janë në pension, por të rikthehen në punë pasi shteti ka nevojë. Ka ftuar gjithashtu edhe të gjithë ata studentë sapo diplomuar, të cilët duhet të ndjekin atë praktikën për të hyrë në punë, por që çdo gjë është përshpejtuar dhe i ka ftuar të vinë të punësohen pasi rajoni i Lombardisë ka nevojë dhe të ndihmojnë të situatë vështirë që po kalojnë në këtë çast. Po, në lidhje me numrin e të prekurve, i cili ka vendosur edhe në vështirësi sistemin shëndetësor, si paraqitet gjendja? Numri të prekur ka kaluar 35.000 persona. Qeveria italiane mendoi se brenda kësaj jave do të marrë masa të reja. Janë autoritetet lokale të rajoneve veriore italiane që kanë kërkuar këtë gjë, kanë kërkuar që të reduktohen oraret e hapjes së supermerkateve, se ndoshta me motivet për të bërë pazarin, njerëzit lëvizin shumë. Ajo çka ato kërkojnë është rregulla më të forta, pasi po kuptojnë se ato masa që janë marrë deri më sot, dhe ato çka italianët po bëjnë në këtë momente nuk po mjaftojnë për të ndalur të pandemi. Numrat janë gjithmonë progresive, mjaft të preokupueshme, sidomos dita e djeshme ka qenë vërtet një bilanc lufte. Po përsa i përket ditës së sotme, a ka një bilanc të numrit të viktimave? Kemi raportime, pasi rajonet çdo orë fillojnë të raportojnë ato të dhënat e tyre, raportime ka që janë rritur si në rajonin e Venet ose në rajonin e Sicilisë, por ne presim rreth orës 6 pasdite kur të kemi boletinin e plotë që bëjnë publik autoritetet zyrtare, kështu që mund të kemi të flasim duke u bazuar gjithmonë në informacione korrekt, transparente, drejt për drejt. Faleminderit Alba Kepi për raportimin.
Ishim me gazetaren tonë Roma Alba Kepi për të mësuar mbi situatën aty. Ndërkohë do të vazhdojmë të flasim për zhvillimet në vend. Autoriteti i konkurrencës ka nisur hetim në farmacitë, depot farmaceutike dhe tek importuesit për abuzimin me çmimet e maskave dhe desinfektantëve. Autoriteti i konkurrencës ka vendosur ndalimin e sjelljes ndërmarrjeve që abuzojnë me çmimet e vendosura, duke paralajmëruar gjoba në raste shkeljesh, të cilat do të arrijnë deri në 10% të xhiros vjetor. Autoriteti i konkurrencës ka nisur hetimin në farmacitë, depot farmaceutike dhe tek importuesit mbi rritjen e çmimeve të maskave dhe dezinfektantëve. Një hetim të ngjashëm nisi disa javë më parë dhe Prokuroria e Tiranës, por nuk ka patur asnjë mas apo konkluzion në lidhje me shqetësimin e qytetarëve. Në njoftimin zyrtar thuhet se autoriteti i konkurrencës vendosi ndalimin e sjelljeve të ndërmarrjeve që vendosin çmime apo kushte të padrejta tregtimi. Ndalimin e sjelljes së ndërmarrjeve që veprojnë në rrjetin e tregtimit me shumicë dhe pakicë të materialeve paramjekësore, të cilat në mënyrë të drejtë për drejtë apo të tërthort vendosin çmime apo kushte të padrejta tregtimi. Të gjitha ndërmarrjet që veprojnë në tregun e importit dhe shitjes me shumicë të materialeve paramjekësore të jenë transparent në vendosjen e çmimit të shitjes së materialeve dezinfektant, alkool dhe maska përmes publikimit në faqen zyrtare të internetit. Periudha e hetimit do të zgjatet nga 31 janari deri më 31 maj, ndërsa shkelësit do të ndëshkohen me gjobë deri në 10% të xhiros vjetore. Fillimisht në muajin shkurt e më pas në ditët e para të shfaqjeve të rasteve të para me COVID-19, qytetarët dhe media denoncuan rritje me disa fish të çmimeve, kryesisht të produkteve që shërbejnë për parandalimin e përhapjes së virusit, siç janë maskat, dezinfektantët dhe të rashkat. Pas abuzimit me çmime, tregu ka një mangësi të maskave dhe ende nuk dihet nëse bëhet fjalë për mbajtjen e tyre në depo për të rritur çmimet apo për një mangësi reale. Policia e shtetit ka nisur zbatimin e urdhrit të qeverisë për kufizimin e lëvizjes së qytetarëve edhe në orët e pasdites me qëllim shmangjen e përhapjes së koronavirusit. Për të parë çfarë ndodh konkretisht në rrugët e Tiranës në këtë orë, do të kemi tani një lidhje me gazetarin Elio Laze. Elio, të përshëndes. Çfarë po ndodh aktualisht në rrugët e kryeqytetit? A ka prani të njerëzve? Çfarë efekti ka pasur urdhri i qeverisë? Tani është fasha orare që lejohet qarkullimi i automjeteve dhe i njerëzve deri në orën 18. Me njerë sapo ora ka shënuar 16:00, një numër i konsiderueshëm banorësh kanë dalë në rrugë, në këmbë, gjithashtu ka dhe një numër të shtuar të automjeteve. Përgjithsisht gjatë pasditës djeshme kemi parë që u vendos si thua kontrolli dhe nuk ishte qarkullim njerëzish në rrugë me përjashtim të automjeteve të cilat janë të autorizuara për të lëvizur. Gjithashtu ka patur dhe disa rebel të cilët kanë marrë dhe ndëshkimin sipas dispozitave të reja ligjore. Ajo që vjetre është që gjithmonë tendenca e qytetarëve është të mos e respektojnë si në këmbë ashtu dhe në makinë qarkullimin. Pikërisht në lidhje me patrullimet dhe kontrollet e policisë rrugore, doja të pyesja çfarë po ndodh, pasi kjo është diçka e re. Kemi parë deri tani policë që do bitin drejtues mjetesh, ndërsa tani gjobat u adresohen edhe këmbësorëve. Po, gjatë ditës së sotme, sipas informacioneve që kam dhe që kam parë vetë, kam konstatuar, patrulla policie të lëvizshme dhe në këmbë janë futur dhe në brendësi të lagjeve, duke ndaluar banorët dhe duke i këshilluar të kthehen në shtëpi, pasi në rast të kundërt do të përballeshin me sanksionet përkatëse. Aty ku unë i kam parë, pra diku në zona Alidemit, nuk i kam parë duke vendosur gjoba, por në mas duke bërë këshillime dhe më pas banorët nuk i pash më aty ku po rrinin. Faleminderit Elio Laze për të gjitha informacionet. Ndërkohë, pas hyrjes në fuqi të kufizimit të lëvizjes së këmbësorëve, policia e shtetit ka ndëshkuar 165 qytetarë të cilët kishin thyer këtë urdhër dhe kanë qarkulluar pas një lloj shkaku pas orës 18 dhe orës 10 të mëngjesit. Policia ka vjuar ndëshkimin e shoferëve që nuk binden ndaj masave të aktit normativ, duke bllokuar edhe 50 automjete. A di në ordin e, si ka ashtë ordin, në orën 10 që gjithë do të garantohen në përshpia? Sa da është të me marë bugën që dhe ka dalë... Lutem, deri në 10, thotë ordin, thotë, ke mundësi të marë bugën... Mund të shkejtë, o të kej pra përshpia që dhe ka shkejtë? Po pa tjetër të fesh, dhe të lutem, mos e së përsërit se do të merren sankcione ligjore.
Prej hyrjes në fuqi të kufizimit të lëvizjes së këmbësorëve pas orës 18 dhe orës 10 të paradites, policia e shtetit ka ndëshkuar 165 qytetarë që kanë thyer këtë urdhër. Masa e penalitetit në vlerën prej 10.000 lekë është vendosur ndaj tyre pasi kanë thyer urdhrin e parashikuar nga akti normativi i qeverisë. Qytetarët janë evidentuar duke qarkulluar pa arsye të përligjura në rrugët e qyteteve, ndërsa krahas gjobës u janë bllokuar për 3 muaj edhe mjetet që lëvizin si biçikleta dhe motomjete. Forcat e policisë kanë vijuar edhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve cilët nuk respektuan ndalimin e qarkullimit, një pjesë të cilëve u bllokuan edhe automjetet. Gjatë orëve të fundit janë bllokuar rreth 50 automjetet personave që kanë thyer urdhrin për ndalimin e qarkullimit. Mes mjeteve të bllokuara, 17 prej tyre janë në Vlorë, 6 në Saran, ndërsa pjesa tjetër në qytete të ndryshme të vendit. Ndërkohë, në ditën e 7 të shtetrethimit, numri i drejtuesve të mjeteve që janë ndëshkuar ka kaluar shifrën 1600. Pas 70.000 kërkesave të qytetarëve për akreditimin e automjeteve me qëllim lëvizje në rrugët të vendit, këtë të enjte, numri i qytetarëve që paraqiten pranë sportelit të policisë ka pësuar rënje. Nga hyrja në fuqi e shtetërethimit kanë aplikuar rreth 100.000 qytetarë për të kërkuar leje për lëvizje me automjet. Burimet bëjnë me dije se nga policia janë miratuar rreth 35.000 aplikime, pasi qytetarët kanë justifikuar shkakun e qarkullimit me automjete. Ndalim qarkullimi për këmbësorët ka reduktuar edhe shërbimet e bankave apo të pagesave të faturave, madje duke krijuar shpesh edhe radhë dhe mungesë të ruajtjes së distancës së duhur për parandalimin e koronavirusit. Oraret e reja të funksionimit të bankave kanë sjellë dyndje të madhe qytetarësh të cilët presin të marrin shërbime. Në orën 10 të paradites, grumbullimet e qytetarëve në bankat e nivelit të dytë nuk mungojnë. Ata ankohen se shërbimet në këto institucione janë të ngadalta. Po presim rol, 4 veta kanë marru punë tuke banka. Në 8 qëre kam unë. 4, vetëm 4 veta. Këto e grumbullimesh? Po, si se kena frikë shumë, bile, unë si jam 70 vjeqe. Shumë frikë e kam. Sepse mosha e bënd vetën. Po dhe jam e detyruar se 2 lekë që mi kanë qufë mjeti marë, se s'kam qahati shtëpia, jam pa pension, pa rrugë. Prej orës 6 deri pak pas orës 10 në rrugët dhe hapësirat përpara pikave të shërbimeve nuk mungojnë grumbullimet, qoftë për të paguar energjinë elektrike dhe ujin, qoftë edhe për imbushjen e celularit. Për ujë e për dritë dhe. Ja, do të çoj se s'bën këtë. Unë kam një ankan, do ta bëj se s'bën këtë. Nga punavi. Tani se më kap ora 10, unë s'kam ç'a të bëj. Por ka edhe biznese që shërbejnë e ofrojnë orarin e ndaluar. Thuajse të gjitha bizneset në Tiranë ose janë mbyllur ose janë përshtatur orarit ku lejohet lëvizja e qytetarëve. Në një pjesë të bizneseve që ofrohet shërbimi i domosdoshëm si furat e bukës apo farmacitë, qytetarët nuk lejohen të hyjnë në ambientet e brendshme. Atyre u shërbehet nga sporteli. Jo vetëm koshat me mbeturina që rrallë pastrohen, por edhe dezinfektimi e ashensorëve janë një tjetër premtim i pambajtur i bashkisë. Banorët kërkojnë ndërhyrje urgjente në këto ditë kur higjiena duhet jetë në maksimum. Banorët e Tiranës prej ditësh janë duke u ankuar për mungesën e dezinfektimit të hapësirave publike dhe masave të tjera kundër koronavirusit. Edhe pse në mjaft pallate ka njoftime për nisjen e dezinfektimit, situata vijon të jetë e njëjtë. Jashtë kamerave, banorët shprehen se bashkia nuk ka dezinfektuar ashensorët dhe shkallët e pallateve, të cilët janë të papastër. Dora e bashkisë në shumë zona të kryeqytetit nuk është vënë. Këtu jemi në zonën e Astirit, siç mund ta shikoni, koshat janë të tembushur me mbeturina, duke rrezikuar kështu të gjithë ata qytetarë të cilët detyrohen të vinë dhe të hedhin mbeturinat. Pavarësisht thirrjes së qeverisë që të marrin masa për higjienën, nga ana e saj Bashkia e Tiranës lë ende shumë për dëshiruar. Në rrugë gjen rëndom kosha me mbeturina të papastruar. Kjo situatë vijon të jetë e njëjtë prej ditësh, ndërsa bashkia nga ana e saj përpiqet të mbush mendjen njerëzve në rrjetet sociale se ka marrë masa, në një kohë që realiteti në terren është i ndryshëm nga ajo çka paraqet kryebashkiaku Veliaj në rrjetet sociale. Partia Demokratike akuzon se edhe pse në krizën e koronavirusit qeveria dhe Bashkia e Tiranës kanë tenderuar në mënyrë korruptive 52 milion euro. Lulzim Basha thotë se me këto euro mund të ishin dhënë vetë punësuarve në fakt në biznesin e vogël, 300 euro për çdo muaj që biznesi qëndron mbyllur. Gjithashtu Basha thotë se mund të ishin paguar pagat minimale edhe për punojësit e fasonerive, call center apo operator turistik. Ndërkohë nuk ka munguar nga ana tjetër edhe ironia e kryeministrit.
Edhe në mes të krizës të krijuar nga koronavirusi, qeveria dhe Bashkia e Tiranës kanë tenderuar 52 milion euro. Denoncimi ka ardhur nga Partia Demokratike, ku ish deputeti Engelejda Libeja tha se parat shkojnë te klientët e kryeministrit dhe një pjesë e mirë e tyre për betonizim në hapësirën e ish-gardës së Republikës. Bashkia e Tiranës ka hapur tenderin për ndërtim të garda në mushkinë e vetme të qytetit Tiranës. Të dhënat tregojnë se Bashkia e Tiranës po tenderon këtë projekt me një vlerë plot 1.8 milion euro. Bashkia e Tiranës vazhdon të ketë prioritet pagesat për klientët e saj, duke paguar plot 700.000 euro për kompaninë offshore të inceneratorit. Pak ditë më parë, edhe kompania tjetër e inceneratorëve të Elbasanit ka marrë në 12 mars 2020 dy këste me vlerë totale 800.000 euro. Kompania Fusha SHPK ka marrë në 12 mars 2020 173.000 euro nga taksat e shqiptarëve. Kompania e policisë private Sandër Leshajt, Ilirian Gard, ka shpenzuar nga buxheti i shtetit 62.000 euro. Kompania Salilari SHPK ka përfituar në mars 2020 plot 218.000 euro. Ashtu si ka përfituar edhe 16.000 euro të tjera miku i afërt i Ramës, Alban Eftimi, edhe një tender tjetër ky, me 418.000 euro të paguara në mars 2020. Po si mund të përdoreshin këto euro të tenderuara, siç thot Partia Demokratike, në mënyrë korruptive? Lulzim Basha postoi në rrjetet sociale propozimin ku thuhet se për të vetë punësuarit në biznesin e vogël, qeveria t'ju paguaj 300 euro për çdo muaj që biznesi qëndron mbyllur. Kostoja e kësaj mase parashikohet të shkojë nga 20 deri në 25 milion euro në muaj. Për punojësit në bizneset fasone, call center dhe operator turistik që janë të detyruar të rinë në shtëpi, qeveria duhet të mbulojë të paktën pagën minimale kur ata nuk mund të paguajnë fare. Për ata që ua paguajnë pagën, kostoja e pagës të llogaritet si shpenzimi i zbritshëm në masën 200% të këtij shpenzimi. Edhe kjo mas parashikohet të ketë një kosto nga 25 milion deri në 30 milion euro në muaj. Sipas Lulzim Bashës, këto janë shpenzime plotësisht përballueshme për buxhetin e shtetit. Nuk vonoi edhe reagimi kryeministrit Edi Rama, i cili u shoqërua edhe me një tjetër të Lulzim Bashës. Plani 7x7-42 është zgjuar sot me rritje të shifrave. Deri kur të mbarojë lufta, shifra do kapi nivelin e një vendi të kështatës. Pritet shifra e parashikuar nga plani për aktorët e Portokallisë, me që janë mbyllur në shtëpi, ndërkohë që po u bëhet konkurrencë e pandershme nga 7x7 baras 42. Sa keq për çdo shqiptar kur kryeministri, në vend që të jap me njëherë 120 milion euro të PPP-ve për shëndetin dhe bukën e gojës së mira familjeve, merret gjithë ditën me sulme kundër opozitës dhe bëhet mburojë e vjedhjeve dhe korrupsionit të oligarkëve dhe tendereve të luksit. Ndalim qarkullimi i këmbësorëve zbatohet me vështirësi në kryeqytet. Në mjaft zona jeta ka vijuar normalisht, ndërsa të tjera janë zbrapsur për shkak të frikës nga koronavirusi. Orari i ri që lejon qytetarët të lëvizin në qytet është 16:10 dhe 16:18. Një fashë e cila duket se shfrytzuar në maksimum nga qytetarët. Ambasadori OSBE-s Boshard duket se po e shfrytëzon këtë kohë për aktivitete sportive. Por megjithse lëvizjet nisën të zvogëloheshin, ndërkohë që ora shkon te 10, në zonën e kombinatit, dita rrjedh normalisht. Nuk mungojnë as tezgat me produkte të përdorura. Nga frika e kamerës, tregtarët nisën të mbledhin mallin e tyre. Në kryqëzimet e qytetit, trafiku duket sikur i përket një dite normale fundjavë. Ndërkohë në qarkullim është vetëm makina e bashkisë që këshillon të lajmëduart. Por ndryshe nga kombinati, bathorja duket e zbrazur. Rrugët janë bosh dhe qytetarët janë të pakt. Rregullin e të qëndruarit në shtëpi, qytetarët e bathores po e zbatojnë me përpikmëri. Ndërsa Shqipëria është në luftë me koronavirusin, romët dhe egjiptianët thonë se rrezikojnë të bëhen viktima të urisë, ndaj protestuan për të kërkuar mbështetje nga bashkitë dhe qeveria. Komuniteti rom dhe egjiptian thonë se po rrezikojnë të bëhen viktima të urisë në luftën kundër koronavirusit. Në Elbasan u ngritën në protest për mungesën e bukës, siç thonë në këto ditë të vështira.
neve do vdesim nga uria, jo nga smundja. Edhe pse Bashkia e Elbasanit ka ndarë para 2 ditësh pako ushqimore për këto komunitet, ata thonë se ndarja është bërë selektive dhe jo e drejtë. 3 pako makarone dhe s'kemi marrë atje në ndimë. Ngordë kalamaj për bukë, poj. Do të qeni sa ndimi ushqime të gjitha të mira. Ku janë? Ku janë? Disa prej tyre janë dhe mendime ekonomike dhe ajo ende nuk është ndarë, ndërsa ankohen se vuhen edhe mungesën e ndihmës mjekësore. Mos dini thota nga shtëpia e tira, po fëmia do. Në kredi jemi, në kështu jemi, që më thonë neve? Fëmina një pitim. Se po s'mor një, të gjitha do s'moremi. Pra naj duhet të mërojmë një tjetrit, të japim ndim të gjithve. Të njëjtat arsye ngritën në protest edhe romët e Vlorës. Kërkesat i shpalosën para bashkisë së qytetit. Po na vdesin këta për të ngrëneve. Po qanë baku fëmijëve. Shtetërrethimi thonë se u ka hequr mundësitë e pakta që kishin për të siguruar bukë për familjen, ndaj kërkojnë mbështetje. Djali mbledh bidona, ja ku e kam djalin, tash i mbeti pa punë këy në ngelën pa bukë. Po e respektojmë rregullin e atij, po të paktën të kemi bukën. Ku do kërkoj pa am bukë kazaneve, fëmit. Çfarë po bëhet? Tapet puna të ushqejnë fëmit të paktën. Ndërkohë romët dhe egjiptianët e Korçës u dyndën në bashki për të shënuar emrin në listën e bukës. Prej një ndim tjera të shkruaj emrin, po thresi, po bëjmë me llafe, me dhina i shkruaj të njëmbër. Ata kërkojnë ndihmë pasi nuk kanë si t'ia dalin ndryshe. Unë jam pas një të ardhur në shtëpi. Më herët edhe komuniteti rom në Tiranë ka protestuar për mungesën e vëmendjes nga bashkia e kryeqytetit. Bergamo është qyteti më i prekur i Italisë nga Covid-19. Nëpërmjet një videomesazhi, një mjek i spitalit Papa Giovanni 23 lëshon thirrje të dëshpëruar për ndihmë. Ai thekson nevojën urgjente të spitalit për infermier, mjek, respirator dhe mjete mbrojtëse. Në gjendjen e krijuar, Papa Francesku i nxiti besimtarët të luten posaçërisht për ekipet mjekësore që trajtojnë pacientët me Covid-19. We are in full emergency with this coronavirus pandemia. Ne jemi në emergjencë të plot. Ky është apeli i mjekut Stefano Fagioli nga Spitali Bergamos, një prej zonave të Italisë veriore më të prekura nga koronavirusi. Nëpërmjet këtij videomesazhi, mjeku lëshon thirrje të dëshpëruar për ndihmë. Prej ditësh spitalet italiane janë në vështirësi për të trajtuar pacientët e prekur nga Covid-19. Në spitale nuk ka më mjek për të përballuar fluksin e pacientëve apo pajisje për të trajtuar të shtruarit. Fagioli nga Spitali Papa Giovanni 23 i bëri thirrje popullit italian të qëndrojë në shtëpi. Gjithashtu ai thekson nevojën urgjente të spitalit për infermier, mjek, respirator dhe mjete mbrojtëse. I have 2 messages. Unë kam 2 mesazhe. Së pari për popullin, ju lutem qëndroni në shtëpi. Ne kemi nevojë për mjek dhe infermier, si edhe për respirator dhe mjete mbrojtëse. Organizatat jo qeveritare po mbledhin para nëpërmjet platformës GoFundMe. Ndaj nëse mendoni, ju lutem na ndihmoni. Nëse jeni personel shëndetësor, jeni të mirëpritur të na bashkoheni për të luftuar koronavirusin. Faleminderit për atë që mund të bëni. Ndërsa numri i vdekjeve vazhdon të rritet, po kështu rritet edhe numri i arkivoleve që mbrin në vareza dhe ashtu si sistemi shëndetësor dhe varezat janë në vështirësi të përballojnë fluksin. Në gjendjen e krijuar, Papa Francesku i nxiti besimtarët të luten posaçërisht për ekipet mjekësore që trajtojnë pacientët me Covid-19. Mes prekurve janë edhe të paktën 10 klerik. Incoraggio i fedeli ad accostarsi. Unë nxis besimtarët të kërkojnë mëshirën e Zotit dhe të luten posaçërisht për ata që janë në sprov për shkak të pandemisë, shtoi ati i shenjtë. Italia ka raportuar rreth 3000 viktima dhe mbi 35.000 të infektuar nga virusi vrasës. Vendet të cilat e luftuan të parat koronavirusin thonë tani se po ndeshen me një valë të dytë infektimesh. Sipas autoriteteve, rastet janë kryesisht importuara dhe jo të brendshme. Gjithashtu, Australia dhe Zelanda e Re do të ndalojnë hyrjen e të gjithë qytetarëve të huaj nga dita e premte në përpjekje për të ngadalësuar përhapjen e koronavirusit. Korea e Jugut, Kina dhe Singapori po ndeshen me një valë të dytë infektimesh, kryesisht rastet e importuara. Kina, ku virusi u shfaq fillimisht, konfirmoi se nuk ka më raste të brendshme infektimesh, por autoritetet raportuan të paktën 34 raste të reja, pasi shumë qytetar po kthehen nga vendet të tjera. Gjithashtu raportohet për 0 raste të reja në Wuhan, epicendre e shpërtimit të koronavirusit. Numri i të vdekurve në Kinë arriti në 3245. Megjithatë, ka pyetje të vazhdueshme në lidhje me besueshmërinë e të dhënave.